Shikues nëruar ju përshëndet, zonë njemi së bashku me disa lajme të cilat lidhen me aktualitetin. Jo rather, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd, Christopher Hill, ka bërë deklarata në favor të Serbisë, por edhe presidentit të saj, Aleksandar Vučić, dhe duke e mburur atë për fleksibilitetin negociata mes Kosovës të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian, por edhe rrjedhimisht duke akuzuar Kosovën për mungesën e zbatimit të marrëveshjeve, kryesisht zbatimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ndjekim. Së fundmi, ambasadori amerikan bëri skandalin e radhës, duke deklaruar për mediat serbe se aktualisht Serbia është më afër NATO se Kosova. Hill kështu është përgjigjur kur është pyetur në mënyrë provokuese nga gazetari serb për qëndrimin e Washingtonit ndaj UÇK-s gjatë kohës së luftës. Por analisti Faton Mehmeti tregon se duke u përgjigjur në pyetjet e gazetarit televizionit publik serb RTS që kontrollohen nga Vučić, tekstualisht ambasadori amerikan u shpreh: "E dini në fakt nëse shikoni se kush është partneri i NATO, Serbia është shumë afër NATO se sa Kosova." Sigurisht që ambasadori Hill nuk është thirrur të vendosë kush është më afër dhe kush është më larg NATO-s. Ai nuk është as shefi NATO-s dhe as ndonjë person tjetër nga alianca që thirret për këtë çështje. Prandaj paralelizmi nuk është i duhuri. Por lidhur me këtë ka reaguar ashpër dhe presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, por edhe vetë ambasadori i SBA-s në Prishtinë Jeffrey Ovenier, i cili tha se i konteston ata që dëshirojnë të bëjnë krahasime edhe komente të tilla. Mehmeti ndërkaq tha se kjo nuk është hera e parë që ambasadori amerikan Hill bën deklarata të tilla që nuk shprehin qëndrimin amerikan. Është e habitshme se si ende vazhdon të jetë në opozitën e ambasadorit pas kaq shumë skandaleve të tij, theksoi analisti. Sipas tij, Kosova zyrtare urgjentisht duhet të dërgojë një notë proteste për deklaratat e Hillit, dhe nëse ai vazhdon me veprime të tilla kundër Kosovës, duhet të shpallet deri edhe person non grata. Edhe në fund, Hilli ka tepruar kupa pombushet do ta i me lëndime ndaj xhelatit dhe akuza ndaj viktimës.